Loja jon e tretë. Riola, e ke pa vishon në emision? Tregona pak. Na do të mi vish 10 majica, edhe kush i vish i pari fiton. Kush i vish i pari fiton, pa dyshim që vishesh vetë në këtë moshë edhe djeli pa dyshim që vishet vetë. A i zgjedh një vetë tjesha dhe jo? Nga njerë prind, nga një herën. E kush ka një me bli, a vendos ti qa me bli, a ma shumë prind dhe rëdhën? Ma shumë prind. Qa me bli, a ki qef ma shumë me vendos ti? Apo ti se do një bashkë, në shta bashkarish djelë. A je shumë me rakli për tesha, a prendërit i zgjidhen? Po, unë i zgjidhe dhe me prendërit bashkë. Për shumë, duar jam e që tash kam i bunë në vjetë, thot tesha atë janë veç për mos me dual tesh. Dhe nuk i interesan qëfar tesh e kam i vesh absolutisht, veç do me thonë e ka. Prej me krejt kundër, si duke t'ju ka mërzit nga unë edhe zgjidhet e mija. Dhe thot veç dëshiron me dual i veshër, kjo të është qëllimi, nuk i interesan asë mi kombinu, asë heqë, veç me që e gështu. Këto logikisht nuk e ka keqë. Po shumë mirë, definitivisht atë qëllim duhen me pas tisha, veç mos me dual vesh, po ma ndoj krejt idete modës, si do mas të femrat që ndukojnë me të muave. A mbojnë me shpenzu një budget shumë të madhë dhe për tisha. Mira, e një gati, a je shpejt mu vesh a ju? Jo. Jo, djela je shpejt mu vesh. Regoj shpejtësit e tua, nuk e di nëse të pengon me i largu syzat a ki... Po, du në me i largu. Në po, ndështë a ma letë për barë e ki... Dhe me t'im bajt? Po, mundet me i vendosë ati, se mandej munden me nga dalsu edhe nuk po du me hup për shkak të nga dalsimet nëse i pengon syzat. Gati? Po. Në 3, 2, tash! Riola, bravo, shumë shpejt, bravo edhe djeli, gjithashtu edhe ty, ti them syzat me një herë, për shkak që i hoqëm për mos me i pengu. Riola u të regu shumë shpejt, ka fitu edhe ma shumë tesha, tash që na ka dëshmu që veshët shpejt, e ka edhe një dhurat nga orkestra mundësh me zgjerë diçka në klirë 30 euro për vete, faleminderit ty. Për gjithë ju që dëshironi të vjeni në orkestra, mos harroni antarë sohoni në dyqanë, dini tashmë orkestra e kohab dyqanin edhe në Prishtina Mall, ku keni zgjedhjet jashtëzakonshme, me gjithat të më pëlqenë që përveç lojdojshmëris e kanë edhe kualitetin shumë të mirë të veshjeve dhe qëndrojnë më shumë, sepse dim që teshat, sidomos të fëmive, duhet të lohen shumë shpejt dhe shumë shpesh, kështu që do të bërin një zgjedhje të mirë antarë sohoni dhe keni gjatë krejt vitit zbritje kur antarë soheni. Natyrisht që na duhet ko që ti heqim bluzat që i kemi vesh si për njëra tjetrës, do të rikëthemi pas pak në pjesën e dytë.